Ja na pesim nga Gjakovi më nxejt gjithë. A jo të nxejt? A jo nga Gjakovës t'ju qeni e ma të nxejt. Po po. Qka të me thonë kja? Edo bjëndin për, po se shkone ma shumë bëndi. Se shkone t'i da pani, anë nko bjëndin, e qes me ndi dhe resh, kime e bojnë. Nga je? Nga peja. A që sot dit jarë nërë që? Sot, dhe dita e parë. Sot dita parë? Po. Po, sot më nxes kja arti? Po, më nxes. Kom pa. A që që të galu? Mirë, shumë mirë. Në pej me qa po mirësh? Punoj e dhe në. Bravo. A që shpo do këtë ulqini? Shumë mirë, gjdo vetë viktu. Gjdo vetë? Gjdo vetë, shumë po. Kishtë ndru në i sen? Ja, njëjti, gjdo sen njëjti. Përri me. Ja, sen njëjti, që asoj palvës ja kina prej dega. Po, po, a ma me njërëzit armaq, gjdo vetë ndryshojnë vinë tjerë, i tri e madri, ma jërë. Po, po, e vërtet, o. Shumë po. Në pej në ulqen, klima ma ndryshe, a je abjentu? Po, tu ma do klima, shumë klima e mirë. Për e men, a je lo? Po. Thanë se ujë sot është ma nëzit se e kom shu bojlerin tresh. Po, po, bashkë tresh. Sërë, a ishë nëzit ujë mirë? Po, fantazish mirë. Pa e dita që vinë, sot rritash, pa mirë letë nëzit bilehin, se ata janë të ftoft ku të vinë, thash e letë hinë letë për vlevë. Janë atë pesim nga Gjakovi nëzit gjithë. A jo të nëzit, po. Qëre, qëre. Ja, na këni, na ka regjoni lindje, na i na të ftoft, e na të mërdhef, na nga të libeteni qena, e na ma të ftoft, mos ki ku me quna, për neve për nëzehin. A jo më nga të Gjakovës t'ju qeni ma të nëzehet. Po, po. Qëka të me thonë kja? Kjarë, i di martum? Ja, beqar, beqar. Beqar. Allah, hile, a ki me gjithë, qysh do të më ka një nuse për ty? Spëdi, valohi, qysh të e ka shkru zoti, spëdi. Sa veqar je? 37. 37 vjetë, valohi nga shabot tham. Qika ka këto sa dush, po, sa dush. I pave dhe vetë. Sa dush, sa dush. Po, pa, a ka djallë të mirë për bjetë për ozgojen e mire mu qasë në të. Po, po, ka djemë mirë, sa dush djemë mirë. Ja, djemë mirë, sa dush, po, goja s'pje pënan. Edhe i plak i thekje, unë e kam arak në femna, po bunë që punë pash për thyme. Do me thonë, nëse e gjoni femën, qështë do të më ka një femën për ty? Zë shkone, paman e pljot, së di. E pljot? Edo bjëndin për, po zë shkone ma shumë bëti. Zë shkone t'i dhe pani, anë nko bjëndin, e qesë me ndi dhe resh, këmi e bojnë. Trujt zoti rëmës, se flok të lakta e shihemi. E ju të dashur mish mos të ndrani, sepse gjonët e mira i sjellë mirë shna. Po kush jena na, hajde bana like ma shumë, Kosova Info.